Organizata Europa Nostra dhe Instituti i Bankës Europiane të Investimeve shpallën të martën listën e 12 siteve më të kërcënuara të trashëgimisë kulturore në Europë, mes të cilave dhe Ura e Zogut, aktivistët e shoqërisë civile kërkojnë të ndaloj masakra me shfrytëzimin e inerteve në lumin mat, që po çon drejt shëmbjes së monumentit të kulturës. Ne një kërkesë të vetme kemi për institucionet shqiptare, që në këtë moment e kur Ura e Zogut do jetë nën survejimin, po themi, ose nën monitorimin e këtyre organizatave ndërkombëtare, të paktën të marrë një herë të vetme një vendim ku të mos lejojnë më kompani që të marrin inerte nga shtrati i lumit të matit. Ura e Zogut është ndërtuar në vitin 1927 dhe gëzon statusin e monumentit të kulturës së kategorisë së parë, afro një viti më parë, një këmbë e urës u fundos, dhe si shkak besohet se shfrytëzimi pa kriter i shtratit të lumit. Institucionet nuk kanë ndërhyrë për restaurimin e urës dhe as për të frenuar shfrytëzimin e inerteve.